Eu știu, bă, de avgie. Mără suc în ce cam pie. Poftă mișu. Zul. Trebuie să mă duc aici. Oră, tu mamă, ești... Kemi rikthyer prap në studio pas klipit që pam, ka ardhur paqë që të lidhemi me shpinë për me diskutuar atë temës që e pam. Niko, Katerina, që ka pëndodh me lidhjen e joj? Nuk kemi bisedu ko gjamatin rrët kësaj teme, ne informoni pak, që ka pëndodh, kove të fundit? Të flasë Niko. Fol, Marek. Hajde, Niko. Fol, fol, stash përparsi, se na keni sulmu, se pi sulmu një femna, s'pi jep një përparsi, që fol? Bash momentet ma të zërshme, ju jep një përparsi femnave. Fix. Cili po dani me fol, hajde. Unë e dësha me thënë që po kam fillu me shpre e pakënaqësi. Kjo pakënaqësia ime kundrejt Nikos është interesi që ka Niko kundrejt meje. Pavarësisht se më ka nxjerr xhelozi, xhelozi, xhelozi. Normal që kam xhelozi kur kam interes. Çfarë interese? Kur kam interes kundrejt Nikos do kem edhe xhelozi. Okej. Po për gocat interesem. Urdhro? Interesem, okej. Interesem. Po. Për gocat këtu që filloi tu i cek në tavolin, normal që unë pa i njoh edhe pa e ditë se që raporti kryojnë ose se si silen me njën i tjetëri, normal që ka sene që më pengojnë. Niko e ka thënë gjithmonë që sa kam fillu me nejtë me ty, po e shofë edhe veten të loja që po ri, po stepe, edhe e kam lënë pak, pavarësi se jam dje keqë në shumë momente, e kam lënë hajtë se duhet jetë gjithë kohës të loja, jo duhet me pyte, duhet me ndenjtë me këtë, me atë. Më vjen shumë keqë që po e përmend letën, po kur ka erdhë Leta këtu, Leta s'ka qenë konkurente fare, e unë atu e kam kuptu që Niko si pëlqen me ndenjt me femra, i rrethuar me femra, me pikip kafen me femra, pa vërsi se do me e pas dika në kra, do edhe me qenë i lëzdrum në mesin e femrave, dhe mu kjo gjëra nuk më pëlqen. E në momentin që unë i them një pak nëjtësi, kjo thot asë leje se mas një ore po pajtojë me Katerinën, e nuk je përëndësi asoj që unë them, po thot e këtë thjesht gjelozia dhe pasaj, bashkojemi prapë që kaq. Pra... E në fund të vjen me përfundimin që po bëjmë një marrëveshje me ngel shok-shok që mua s'm duket fare normal. Pra, ti me hyrjen e Filloretës në shpe, me ardhjen e Filloretës në shpe, ty të kalon me kuptu që Nikos i pëlqen shumë me pas vëmendjen e femrave. Nikos, jo veç vëmendjen, i pëlqen me kalu kohë me femrat, me bëhaj gojë me femrat. Ajo, qajo, pe përfshi krejt në qatë fjallë. Qka po të pengon sakt? Qka bën Niko sakt që ty të pengon? Qka ke po ti kër i ke po Niko në dhe Filloretën të najtë bashkë? Une kur nuk e kam mundu se për shumull mund të ketë diqka, si që thot kë, ketë gjeloziti, kishe se une po e mendoj Nikon edhe Letën në këtë rast, që më vjen shumë keqë po e përdoj, e që e po ja kap emrin. Po, kur është dikur, se Leta mund të bënd edhe në të mirën time atë provokimin e vetë, me pasë si ti je, ose me më tregu mu, se si ti mund të stilesh me dikët tjetër jashtë, edhe në momentin që unë jam aty dhe të dëgjoj në syrin temtë, dikur shtu po të thotë diqka me kunjë, ose me bëhajgare, se këta qesh në tre veta dhe unë isha e vetëmja që nuk po qesh, nesër pas nesër unë jam në një kafe me ty dhe unë si kur ti them asoj tjetërës që qa jetu bodo më thotë, se më gjuhesh mua, vetë po më mbanë, mua vetën, që këtë desha me i tregu Nikos. E kur ure e thres Nikon me usqaru, këtë thot, se sërsen e folim pastaj, e kjo më maceroj më shumë nervat, e kur, më shumë akoma kur më tha, ke ndend me Albionën Burg, se ta ka ndryshu me ndjen Albionën. Kjo, po është zota jeti. Hajde, Niko. Jo, për një, me tash kom njës me dyshu, pa. Qka ke njës me dyshu, Niko? Niko pëshon se ndoshta e kaloje dhe duke. Jo, normal, në është një përsi. Këto paknacit Katerinës nuk jam veç tash. Paknacit Katerina ka pas edhe ma heret, edhe jo atë të kalume. Hajde, Niko. Mun pëlqen, si pas njusës ta e me këto. Mun pëlqen me koni rëthu me femna. Kjo e pas avajt me ardhe në
Filloretes apo sa vrej që mu më pëlqen me kon një rrethu me femna. A mos di a ka vrej që na këtu jena 3 meshkë, jena kon 6 femna. Po. Në qatë ku, kër jena kon të mëjtë me letën, ke një mërgimi, zakonisht rreshin gjëm, ose anaj gjëm, zakonisht, on isha të pitë cigare. Ta shumë normal sa aty 6 femna, on e moshkull, ta Po edhe kur deshta, parte... deshta, okay. Jo mi rrethum qëto mama. Deshta, zdeshta, jo mi rrethum me 6 femna. Faleminderit. Kur ta ardh Lola këtu në këtë shtëpi, si ke ndenjë gjatë kohës me Lolën, edhe mua më ke thënë është loj kjo këtu, edhe unë normal që duhe me nxjerr njerëzit, edhe me i njof njerëzit, edhe ta shoh se si do bisedoj. Në momentin që ka ardh Leta, Leta s'është konkurrente këtu. Thjesht unë e kam vërtetuar që ty të pëlqen. Çdo fjalë që e fola asnjë nuk qëndron, edhe nuk ndërtohet. Deri në atë pikë kemë nduar që Niko vetëm po bën lojë që me i qit sa më shpejt prej lojës vajzat, apo? Jo vetëm jo me i qit prej loje, po duhet me ndenj me gjithë secilin me ndaj me konkurrenta. Po. S'kishte lidhje femër apo mashkull, pavarësisht se mua. Amone prap nuk e kuptova çka të ka pengu sakt. Më ka pengu që kanaj kanë pi kafe me një tavolinë. Jo, më ka pengu pjesa që kur janë ca hajgare të teprume ose provokim që i quajon. Çfarë provokimi ka qenë sakt, tregom? Po, Niko thot që Katerina ti, në momentin që Leta flet me këtë, këtë thot pse i gjuhesh Katerinës. Ajo të bë muhabet me Nikon, këtë thot pse i gjuhesh ti Katerinës. Me kohën naivja ma madhë janë but, me kohën tamon naive, kështu me plet kuptime fjales, se te u dasht me kuptu se rrë këta gjunë ty. Po, shumë mirë, në momentin... Qka ka pas me gjujt Leta Katerinës? Ajo të bëj gore të ngutës Katerinën. Qka ka qenë fjallia e sakt? Në gjaj edhe magi, që të bëj gore, në ma që zdi atë që i vjen dërmend, mund vjen shumë kesh, që dhe nga të e përmend këtë tim. Okej. Me konë kaq naive, po të thamë edhe herë, sa me thonë më ronë provokim, që të në hajgore. Po të kisha ranë provokim, të kisha reagu të hajgore. I kejtë dhe kisha prit, pi te e sërëzit se kisha prit. Po e kuptun fjallë provokim. Në magin e kam akuzu që është naive. A e kuptun fjallë provokim. A mo ti më ronë që të provokim, që të, unë zdi ma për ty shumë e thonë. Qëfar provokimi ka bu besë se të më tregu? Unë zdi ke, pëse për më prejk me kom. Ta shkjoj ka besu, jo ke prejk. Dohën që të fjallë, ati, në jo vish, të më mu me shti me full këta. Jo, në kjo. Se ka kalzuaj e verzionin e vetë, bolë mirë, s'ka thonë të ka prejk. Po më ke prejk, e këm, më ke prejk. E që këta, që ka kërë që me ndërgjë? Qëka ka thonë Albiona? Artisa më qatë sa kom një onë për i këty në dëve. Po? A sa pipërë, si ta ka të rrasë në qa kom një. Po prej. Hajde, mase, pas këtë gjurë. Po e artisa me kryva më të jemi në përsët. Unë e s'pi ndërprej këtë ndërprej në vazhdeni jo, këto dy asë të bëjmë më mirë. Po ti po ka thonë që më ka prej, kjo s'ka thonë prej. Niko, tash më su bëk shtu se edhe ti ndërhyn prejve. A sa kesha ka fol asë një nuk se ndërën, nuk e ndërprejva, me pas mundësi me folën. Unë jam të ty që sa herë, qka të ka thonë të si të më tregu? Po jam të tregu e ardisa, po kështë nga... Po, të ka thonë, pse për më prejk me kom, a po? A jam ka thonë pse për më prejk me kom? Po. Po ajo, normal që se kom prejk. Edhe unë nëse kam besu, po thoshe. Ose e normal, për dhe i saragohen që të mirë të one, i ki besu për që ka thonë e. Po isha aty, e kam pa që së të kam prejk, qa kam besu? Pa je, a i konë që aty ku i thash, mos së mirë momë të, se kejtë kuen ka mirët me ty, ka të zhjë. Ti, Katerina, që ka pritë e Niko me vepru, në ato momente? A i konë, tash mi thonë në letës, më be letë se prejk e të katë, më be mos më falë, shte pa letë, por shë zëtën. Po, qa kështë do është ti Niko me vepru? A, kërë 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 Po, se kur s'ka me shkoj tjetë, në matë se ka kur ka femna, rrim e femna. Katerina, tregom, qka ke do ashti Niko me vepru në ato momenta? Nëse një personi tretë, gjunë provokime, kundja, nuk e dimë në qfar aspekt e ka thona e këtë fjallë, po qka pritë të me reagu, Niko? Qka kështë do ashti? Cila ishkun përgjigja perfekta? Janë ca agarete të përume që mos i kishte bë, ose mos i kishte zgjatë, që ka që? Në kohana e Nikos. A di se unë e kam një farë kulturë, okay. Temën, kështu që nuk e njëroj, dikush në sobile një femër. Okay. Kër është të më full, mua se të mënu me bo mua betë, normal që unë e vlerësaj si të sinqirë, se për një me respektoj shumë, ajo të fullë në smesha me njëru që shtu, ajo të nëjën e minajt kështu. Me i njërim jo. Po ti e të ishe njëra mësë jasë gatë. Jo, po të shë hajgare të teprume ti mësë njërë. Po ti normal që ma inteligent, ja që vlerësu është, do të mi kuptu që tu. Po nashta kina gabu. Faleminderit. S'ka përsa.